Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Njerëzit e devotshëm, njerëzit e ruajtur, njerëzit që i ruhen dënimit të Allahut me zbatimin e detyrave dhe largimin nga gjunahet, do të kenë tek Zoti i tyre xhenetet që kanë mirësi të vazhdueshme. Fakti që Allahu i Lartësuar ka premtuar xhenetin për njerëzit e devotshëm, nuk do të thotë që muslimanët që nuk janë të devotshëm s'mund të hyjnë në xhenet. S'është me këtë kuptim. Ata s'kan premtim nga Allahu, por nëse do Allahu i fal, nëse do i dënon. Dhe nëse do të dënohen zjarrin e xhehenemit përderisa kanë vdekur si musliman, nuk kanë për të qëndruar gjithmonë në xhehenem. Por premtim kanë vetëm devotshmit. Dhe kush janë devotshmit? Ata që kryejnë detyrat dhe ruhen nga gjunahet. Të tjerët që lën pas dore ca detyra, për shembull, në namazi kalon nga koha, s'është rregull me namazin. Ose kryen ca gjunahe të mëdha. Këta janë njerëz të devotshëm. Dhe nëse vdesin në këtë gjendje, janë nën dëshirën e Allahut, nëse do Allahu i fal, nëse do i dënon. Por edhe nëse dënohen përderisa kanë vdekur në tauhid, kanë vdekur si musliman, nuk kanë përqendruar gjithmonë në zjarrin e xhehenemit, ndryshe nga kafirat, të cilët kanë për të vuajtur përgjithmonë dënimin në zjarrin e xhehenemit. Atëherë një nga frytet e takvas është hyrja në xhenet. Njerëzit muttaqin hyjnë në xhenet pa ju parapri dënim. Një fryt tjetër është dashuria e Allahut. Allahu i do njerëzit muttaqin. Kush janë njerëzit muttaqin? Janë ata që i ruhen zemrimit dhe dënimit të Allahut me zbatimin e farzeve dhe largimin nga gjunahet. Fryti i tretë, Allahu është me njerëzit muttaqin, me njerëzit që i ruhen dënimit të tij. Po çdo të thotë qeni te Allahut me robin. Çdo të thotë kur themi Allahu është me robin, kjo do të thotë që Allahu e ndihmon. Allahu jep sukses. Allahu ja bën mbar punët. Allahu e ruan. Allahu kujdeset për ta. Këtë kuptim ka të qenit e Allahut me robin e tij. Një mirësi tjetër e takvas, një fryt tjetër i saj është rizku. Allahu i Lartësuar njerëzve muttaqin u jep rizk, u jep rizkun, andaj nga ata nuk e mendojnë. Thot Allahu në Kur'an: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kush e ka frikë Allahun, Allahu i bën atij rrugdalje dhe e furnizon andej nga nuk e mendon. E furnizon andej nga nuk e mendon. Allahu e furnizon njeriu që është i ruajtur, njeriu muttaqi. Prandaj duhet pajisemi me takwa që Allahu na e lehtësoj rrezikun. Rizku është mjetet e jetesës. Allahu ka thënë në Kur'an: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw, lafatahna 'alayhim barakatin minas samai wal ard, walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun." Sikur banorët e qyteteve të besonin dhe t'ja kishin frikën Allahut, t'i ruheshin Allahut, ittaqaw, të ruheshin Allahut, takwa më fjalë. Thot ne do t'u lëshonim bereqete nga qielli, reshje shiu me bollak. Dhe do t'u anxhirnim nga toka, bimsi, gjelbrim, pemë, perime, do t'u anxhirnim nga toka. Por ata përgënjeshtruan dhe ne i dënuam për shkak gjunaheve të tyre.
Ajeti tregon se kur njerëzit ja kanë besojnë, kanë iman dhe ja kanë frikën Allahut me zbatimin e detyrave dhe largimin nga gjunahet, Allahu jep risk. Allahu i furnizon nga qielli dhe nga toka. Kur bëjnë gjunahe, mund privohen nga risku. Kjo shpjegon arsyeën pse shumë vendet botës islame vujnë nga varfëria. Pse vuajnë në nxjerrjen e zullumqarëve dhe qafirave. Pse qafirat vjedhin të mirat që kanë musliman në dorë dhe i zhvasin. Arsyeja është se shumica e muslimanëve nuk janë muttaqin. Nuk e kryejnë detyrat dhe sruhen nga gjunahet. Po sigur musliman të bashkë njerëz muttaqin, kishim rregullu Allahu punët. Do rregulluaj gjendjen në botën islame. S'do vunin më muslimanët në nxjerrjen e zullumqarëve apo në nxjerrjen e qafirave që zhvasin pasuritë e muslimanëve. Këtë besimtari e sheh dhe në planin individual, domethënë sheh dhe në vetvete. Nëse ka frikë siç duhet Allahun, Allahu do ja lehtësojë punët. Do ja ndihmojë që të lajnë borxhin, do ja sjell rrezikun, do ja bëj mbar punët. Se gjithçka në dorë të Allahut të lartësuar. Prandaj themi, devocioni fetar, takwaja, për kushtimin në rrugën e Allahut të lartësuar, bën që dhe punët e dynjas të lehtësohen. Kush ka si pikësynim ahiretin, i vjen dynjaja në nështruar. Nëse musliman do kenë si pikësynim dynjan, do vrapojnë mas dynjas, edhe për shkak të vrapimit pas dynjas, lanë pas dore ca detyra, kryen ca gjunahe, nuk ka për të ardhur për dynjas, veç sa ai sa e caktuar për ta. Dhe ndoshta mund të vuajnë, sigur se vuajnë shumë muslimanë Zoti. I shpëtoft nga vështirësitë. Atëherë, problemi ekonomik i botës islame zgjidhet me takwa. Dhe ne, kur flasin njerëzit për shtrejtimin e çmimeve, kur flasin për vështirësinë ekonomike, se një pjesë e madhe e njerëzve flasin për këto lloj muhabetesh, ne duhet t'i orientojmë nga takwaja. Se ne nuk e zgjidhim dot problemet ekonomike të njerëzve. Sado që t'i shajmë qeveritarët, ne prapë s'kemi gjë në dorë. Kjo është e vërteta, s'kemi gjë në dorë. Vetëm humbim kohën për mexhlise. Kështu që mos humbim kohën me njerëzit që merren muhabetet kota për mexhlise, edhe pse ata flasin, ne me njëherë nxjerrim muhabetin ke takwaja. Ta nxjerrim muhabetin gjithmonë ke takwaja. Të kryejmë detyrat, të ruhemi nga gjunat, se rregullon Allahu punët. Kaq. Nga frytet e takwas është shpëtimi nga mundimet, nga vështirësitë. Nëse muslimani bëhet muttaqi, shpëton Allahu nga vështirësitë. I bën Allahu rrugdalje. Thot Allahu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kush ja ka frikën Allahut, Allahu lartësuar atij i bën rrugdalje. Kanë thënë dietarët, nuk ka mundësi që një njeri muttaqi të bjerë në vështirësi, të bjerë në një situatë ku nuk gjen rrugdalje dhe të mos i bëjë Allahu rrugdalje. S'ka mundësi. Se Allahu ka premtuar, kush ka frikë Allahun, Allahu ka për t'i bërë rrugdalje dhe Allahu e mban premtimin e vet. Që nëse njëri bie në një situatë vështirë ku nuk gjen rrugdalje, le t'i kthehet vetvetes. Ka problem me takwan. Se po t'ishe tamam muttaqi, kishte me i bë Allahu rrugdalje. Kjo nuk do të thotë që muslimani nuk bie në vështirësi. Nuk bie në situata të mundimshme. Bie. Ka rënë profeti, ka rënë shokët e tij. Por Allahu bën rrugdalje për njerëzit e devotshëm. Prandaj njeriu duhet të jetë muttaqi. Dhe nëse bie në situatë vështirë, le t'i kthehet takwas.
shikoj raportin e vet me takuan. Zbatoj më mirë detyrat, ruhet më mirë nga gjunat, se ajo do bëj rrugdalje për ta. Aq sa Allahu lartësuar njerëzit muttaqin, kur bien mundim, vështirësi, mund të shpëtojë dhe në mënyrë të jashtëzakonshme. Domthonë ndodh diçka jashtëzakonshme, një keramet mund ndodh për njeriu muttaqi. Dhe e shpëton Allahu. I vën rrugdalje Allahu në përmbushje të premtimit vet. O me yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kush ja ka frikën Allahut, Allahu lartësuar i bën atij rrugdalje. Elus Allahut na i bëj të dobishme këto që dëgjuam. Walhamdulillahi rabbil alamin.